Gjykatat në Maqoni kanë mungesë të gjykatësve dhe administratës dhe kjo bën që ato të jenë më të ngadalshëm në marrjen e vendimeve dhe publikimet e tyre. Kështu thot kryetari i Gjykatës Supreme Xhemali Saiti, sipas të cilit evidente është edhe mungesa e mjeteve financiare që vështirëson punën e gjykatës dhe gjykatësve. Problemi numër 1 është numri i gjykatësve, domethënë është zhvogluar në mënyrë drastike numri i gjykatësve nëpër të gjitha gjykatat e Republikës së Maqedonisë. Problem tjetër është financimi. Dim se nuk realizohet numri që duhet i shumës parave për financimin e gjyqësorit dhe mendoj se këto janë dy probleme të kyç. Sa i takon prezencës medjave, prezencës opinionit publik, mendoj se kemi një hap përpara. Kemi një bashkëpunim pak më të mirë me mediat, zgjidhja, insistim i përditshëm, një ndërgjegjësim pak më të madh të organeve kompetente, secili duhet të punojë punën e vet, kështu që mund të arrijmë në një situatë qytetarët të fitojnë një drejtësi më të shpejtë dhe një drejtësi relevante që të plotësojë kërkesat e tyre. Në fundit kjo ka ndikime edhe tek besueshmëria e gjyqësorit që në Maqedoni është e kontestueshme dhe transparenca është shumë e rëndësishme për gjykatat dhe gjykatësit dhe në Maqedoni tash 8 vite është duke funksionuar edhe Këshilli Gjyqësor i Medias, ku për qëllim kanë që seanca gjyqësore që janë në interes publik të ndiqen dhe të xhirohen. Sipas kryetarës së Këshillit Gjyqësor për Media, Emilia Jovanova, transparenca është shumë e rëndësishme për besueshmërinë e gjykatave, por edhe të mediave. Поголем број од предметите кои што се од висок профил се судеа, знаеме дека во Основен кривичен суд Скопје и веќе и преку судско-медиумскиот совет се овозможува новинарите да се запознаат како се снимаат судењата, како се следат, кои делови од судењата може да се снимаат и слично, како се најавува, како се започнува со снимање. Nënkryetaria e Këshillit Gjyqësor për Media, Maria Mitrevska, thotë se në gjykatat jashtë Shkupit ka më shumë probleme për ndjekjen e seancave nga ana e gazetarëve. Во изминатиот период за жал имавме неколку случаи пред се во судовите кои што се надвор од Скопје, случаи кога има новинарите проблеми во известувањето од судовите. Имавме случај во Велес кога на колешка не беше дозволено да присуствува на рочиште како јавност, туку и побарале дозвола за да известува од судењето, иако не планирала да снима и да фотографира, само во тој случај е потребна дозвола. Имавме случај во Тетово, кога за време на изрекувањето на пресудата за модуларната болница, судијата не дозволи да се снима изрекувањето на пресудата, што во последниот период е пракса, особено во судовите нели во Скопје, така што јавноста беше ајде на некој начин исклучена да слушне образложение пресуда. Në Maqoni publiku lejohet të dëgjojë seanca, ndërsa për xhirimet duhet të merret leje nga Gjykata Supreme dhe gjykatat ku mbahet seanca.